Të dashur shikues, u rikthyem në pjesën e bisedës në studio, edhe sot do të flasim me një vajzë shumë simpatike e cila jeton në Amerikë dhe është ardhur në Kosovë për pushime sigurisht, por të njëjtën kohë për shfrytëzon edhe me punu. Është Vesa Basha, e cila studion në Amerikë muzikën dhe ka vendosur që karrierën e saj me nisë edhe në Kosovë, të pas parasysh që ka një simpati të madhe për muzikën e Kosovës. Vesa, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Faleminderit shumë që më keni thirrë. Mirëmëngjes edhe ti jo krejtve. Mirëmëngjes edhe për ty, edhe shumë faleminderit që ke ardhur. Faleminderit që më të pas në një intervistë. Fillimisht më tregoj çush po kalon Kosovë. Shumë mirë. Tepër gatim kanë shku ditë me shku, nesër nisna për Frankfurt, po jo më kon këto rrafsh një muaj edhe krejt sa më mirë jon shku. E kom sheju kon me familjart, ambientin e Kosovës, edhe i kom kry krejt punë që dohën, so krejt atë mira, jo ndonë. Ke arrit edhe me u knojsh edhe me punu po, të jetën koha. Krejt, edhe shumë krejt jo në plecu, që shkom poqa. A tra me ndajt shumë gjatë, pas parasysh që e zakonisht thonë, ata që vim për Amerikës, pushojnë pak ma gjatë se distanca e madhe. Jo në konë valla do ditë ma shumë që kom pushu këto, sa që pushojnë Amerikë. Se në Amerikë ma shumë e kam mendje ndryshë në Amerikë, kam që vesh me punu. Këto se di, kur i kom kry punë, kom thonë hajtë chill out pak. Po. Vesh, edhe më ka në rallë do ditë, po apet, ka pak do të tjera se janë në punë, po në knashna dhe në fund të bo punë, se kam qef me përparu edhe ponimi është edhe dashnia jam. Po, me kry. Vesa, a vjen shumë shpesh në Kosovë? Jo, valla, na, onë edhe familja jam, vimi njëherë çdo 2 vjet. Okay. E kemi pas një herë kur s'kemi ardhur për 5 vjet, po tash e kemi ndryshuar çdo herë 2 vjet. So, po kjo është hera parë që çdo vjet nashta kam u bë tash që po më vini. Po tash shkëmbim. Edhe puna. Edhe puna ta kshirmi tash. Po. Perfekt. Sa je lidhën me Kosovën? Trega prej nga je nga Kosova, ku je ta në Kosovë dhe sa je lidhë me Kosovën? Unë tepër me lidhë, edhe kam qef krejt adin shoqet e mija që janë prej Amerikës me ditë që jem shqiptar, edhe i kalzoj prej cilët vend jën linë prënë të mi. Unë jom linë Amerikë, po prënë të mi jën prej këtuit, babi është prej në Koretin, mami prej Kamenicë. Po ka shumë që krejt familjartë ma shumë të jetojnë Kosovë, unë jë mësu adin me arë këto, jë mësu me kulturën e Kosovës, jë mësu me najtë me familjarë këto që Kosova është numër një për mu. Është se shpia dytë, edhe pse jam lindë që atje edhe kjo është shpia jam. Vesa, ti e the që je lindë edhe je rritë në Amerikë edhe të karohen base një kohë shumë rralë me arë në Kosovë, po ti e folë gjuhën Shqipe shumë mirë. Faleminderit shumë. E folë në shpe gjuhën Shqipe, keni folë gjdo herë në shpe që e kemë su ka që mirë, apo... Ka qenë interesi jotë? Po, valoj, prind, gjdo her me neve, qëllimisht kanë folë ma shumë Shqip, vesh me nam sup, se edishin, kur vini në Kosovë, dhoni me dit me familjarë, që shme folë Shqip, edhe babina ka jep dhe dita dhe mësim, bele që na olke me ledzu, edhe me shkru. Këtë pas mësim edhe në shpe, do me thonë. Po, edhe në shpe, po, falem deri shumë prej prindve që ma kanë mësu pëse qysh kisha mujta dhe në këto me ardhë me i bo punë që i kom bo, që të muj pa ditë Shqipin, kishkon shumë ashtirë. Po. Kur je në Amerikë, qka të mungan mas shumë të prej Kosovës, për qka të merë mali në Kosovë? Familjen, mas pari, familjen numër një, o konë, onë, para se me shku në North Carolina, kom jetu në North Dakota, se kom pas kërë konë, njëherë më ka ardhë motra e mamit tem, po tani edhe ata kanë shku. Edhe kur jom konë gjithë vetë, kom thonë krej këta kur o bëjshin fest adën holidays, dhe isho në pa familje. Adën o preksha shumë, po tani nga ka ardhe dhe neve kua mu bo bashkë me do familjarë. So për që ata kur vi në Kosovë, shumë adën më vjen mali, pse kom i pa familjen edhe knaqëmi, jemi shumë të ofër edhe gjithë vesh me keqme, me të falë, me të mirë, adën s'ko ma mirë knaqësi se me familjen tonë. Sigurisht që po, është ajo atmosfera ma e mira që mund është me përjetu me familjen. Qësh është jeta në Amerikë? Jeta e një shqiptare? Qësh të presin të tjera? Sepse e the që ka dhe shoqëri që ndo një herë të pysin për Kosovën ose kur vjen. Qësh presin ty si Vesa që jenë nga Kosova, Kosovë shqiptare do më thonë, por jeta në Amerikë? Shumë mirë më presin, vesh, seni është që në fort nuk e din ku është Kosova. Ajo seni më pëngon, kom pa shumë qef që është din ku është Gjermania, që se në farë vendet madhë me ditë edhe për Kosovën, për që ata kom qef gjitha dhe në kur jam shkollë me thonë, onë jam prej Kosovës, jam shqiptar, me bo ma shumë njoftën Kosovën. Po për tjera seni apet jënë shumë, sjallë shumë edhe në Amerikë shumë, qetë, me onë e krejt që jëmë taku dhe me shkollë mo zëtë në zonë, sa njënë shumë tepër të mirë edhe edhe shumë talentu. Kjo është shumë e mirë. Kur që asim për, qëndrojme dhe pak të Kosova, para se me kalu edhe që asim për jetën të ande. Qa ke bo gjatë kësoj vere? Ku të pëlqen ma shumë me nejtë? Cilë është qyteti që të pëlqen ma shumë ti? E the që të regove dhe prej nga vjenë mirë, po ku të pëlqen ma shumë ti me nejtë në Kosovë? Sa je me kalu kohen ma shumë ti? Prishtinë.
Po edhe Prishtinë, aden unë jam mësu vendet ma qeta me jetu. Vend, aden edhe ma shumë të kore, vesha me print, reshmin koreten ma shumë edhe në Kamenicë. So në Prishtinë, jove në fundit veshmeç, po tash unë ma shumë të i kom pas punë të në Prishtinë, so këto pun pëlqen që shumë njerës dalin, shumë ka biznes, 100 hair salon, 100 me, aden Amerikë sështë, edhe shumë më pëlqen që kjo sen, aden shumë janë njoftën këto, edhe pse është vend, Prishtinë është nuk... Sosh, ku me di sa madhe, po kaq shumë ka livelihood këto dhe life, për që ata shumë më pëlqen edhe këto. A tu maj herë, a kësha mujtë me jetu në Kosovë? E kom, pare me ndoje, kër pata ardhë, adin që atë javën e parë, thesha, vallaj, një ditë vesh kur kam i kalzu për endë, po du në Prishtinë jetu. Pse po më pëlqen shumë jeta dramatic. So në qashtu, kom qef changes në për jetë, kom qef shumë gjenë me pa, shumë alive, me feel. Vesh edhe, po, apet jom lindë Amerikë, jom rritë. So, është pak, adin ndryshim madhe prej Amerikës, ku në jetoj është venë shumë i qetë, adin, compared to me orë në Prishtinë, që është shumë ma, adin dramatic jetë. Po, po, fix për asa. Edhe, a ke full me të shpis këtë ide që e menove në fillim? Fu, në fillim, kër e kom mendu, këmë thonë, hajtë, vesh nështë është në mendje, si akum për mendje. So, tash, takshimi qysh më bjen jetë ama vonë, po për të tash të unë jam shumë letë muj me gjëstu të vende. Ku do që më bjen jetë ame shku, a puna, shumë letë për shtatëna, po, se kam gajle. E kjo është shumë e mirë. Edhe po do kërë shumë energjike, edhe po besoj që kjo të kishë ndimu shumë a shumë për. Kur flasim për jetën në Amerikë, kush është Vesa në Amerikë? Qka bën Vesa në Amerikë? Përveç që jeton edhe përmendë që jemi familjen atje edhe jeshu me lidhur tje dhe studionë dhe qush është jeta jote në Amerikë? Shumë jom pëntor. Me që atan shumë jom pëntor pënaj edhe mësaj shumë edhe japi shumë adin vesh me përparu. Nuk jam një, adin edhe fart nuk dali, nuk jam të thonë që me dal nuk ashtë i mirë, do të njeri edhe me dal, po në kaqë shumë që kam qef adin me përparu, me mri, mari gjithë me sene që like, qysh me ma japë që atë boost me mri. Kam qef gjithë me mësu, kam qef adin gjdo sen, bele dhe oshtrimi, gjithë sene për veti që më dimon edhe është beneficial për vetë veti kom qef. Po tash që kom vreqë edhe me dollë është shumë beneficial. Po e kom pas një farë kohë që kom pas shumë time anxiety. Thesha kuku, po dolli, po hupi kohë, së adin kisha mujt që t'ko me praktisu dishka, dishka, po jam të emsu vetë vetën që dush... Që mund është mi arrit krejt, a? Krejt mund është mi arrit edhe dush me find me gjithë qatë balance në përjet që dush edhe me dollë, dush edhe këton jënë krejtë në rëndësishëm për mental edhe physical health. Vesa, ti studion muzikën në Amerikë, që është kjo ardhë të ideja me studiu muzikën? Êshtë më ardhë dikush në familje me muzikë, apo je e para që ke dosh me njësë këtë drejtimin e kësa jetës, shumë dëgjormshme, shumë aktive, sepse kur hem fuqe shumë në muzikë, kur bosh këngëtare, ndryshon kje jeta e qetë, se ki ma qetë që është të qenë. Po, që ashtu që është po thu, po të kalzoj kur kosh familë nuk bënë muzikë. E kam motra mamit, ajo bënë aktrem. Po për tjetër shka dhe kam një ajë lunë gitarë, kënën ka pak, po aja pet ka shku në drejtimin e vetë. Për veti ma shumë të jone që më ka pëlqy muzika para 3 vjetë kër ja kom njësë. Onë gjithë kom po shef më konë performer. Kër jom konë e vogël bëjshë avaldzime, we would have recitals që sënë e farësende dhe kom vrejtë që zemra jem shumë dënë më konë stage. Edhe shumë kom qef, gjithë ma shumë të qefi e kesha kër jom konë prend ullën të pëqyrë. Gjithë i theshe, o, me pas konë dikushi me kënu të një farë Grammy, or të një VMA më konë prend, ma të lumë për amë botë jam. Se ata, adin kom qef, ata mi botë lumë tërë. Me përjetu suksesin tonë. Exactly, qysh po thu dhe vlovi jam gjithashtë. Edhe vesh kur ja kom njës, kom thonë, valla, valzimin nuk për e di fartë, nuk jëmë konë flexible heqë adin. A nuk shkojnë valzime? Nuk më shkojke. Ka pak hajtë do levize që atë, pëso kom thonë, edhe aktini mirë më shkojnë shumë mirë, po kom thonë, kënimi është adin për stage, edhe mund është edhe në theater me bo, po mu ma shumë pëlqen me kënu. Tani ja kom njës me kënu, se kom pa zonin e mirë. Të bo kaqë shumë praktisim, të shku në shkollë, për që ata ja kom njës shkollës me përmesu zonin, krejt ka pak të emsu veshin, ka dal është të marë sa ma mirë. Edhe adin shumë pënaj, shumë më shërajnë, kër jam shkollë, të ankonë veshërin të praktisë, rëm të jështëru. Edhe që është përshkojnë mësimët, që është përshkojnë gjithë shka në Amerikë, që është zakonisht shkolla e muzikës në Amerikë? Shumë e mirë. Është shkolla numër një në North Carolina, edhe është te për programi, është eri, okon o qelë para 2 vjetë, po maj mirje se në është janë zonëca, jemi shumë lithë me njën i tjetërit, edhe ata shdo e kanë skillin e vetë, edhe vesh punojmi bashkë, edhe japin motivim,
kur nuk adin vesh këshyrin sa ma mirë, jemi si familje. Po. Edhe kam një grup bela me ata oshëroj çdo ditë, mm-hmm. edhe kënohemi bashkë do vende edhe në fund semestrit që kryet shkolla, edhe me ata janë shumë të lidh, më kanë ndihmuar shumë, pse ata më shumë kanë pas çish më thon experience. Po. Pse ata ja kanë nis kur unë kam vogël. Unë më e reja. Mm-hmm. So me mu qyshën si e si kur më konë mësusat e mi edhe te për shumë jom kanë dimu shumë edhe sigurisht që kanë qenë base ata që ta kanë jep një shtyt për me krejt, vazhdu support, edhe ma shumë. Krejt, support, krejt zonësa që të jenë shumë të mirë. Falenderit që e kom zgjellë që atë shkollë pëse shkollë matë mirë, s'ke shamujtë. Qyshë e pretën familjarët shkollën e muzikës? Sepse nëse nisëm në Kosovë, shumica e prindëve e kanë atë idenë që duhet me studiu mjekësi, edukem, nai fush kështu ma shumë ka pjesa e shkencës, edhe kur e merë artin, kam pikë pytje kështu, a thu që shko me konë, që shko me shku, edhe gjithë shka, a i kam pas këto mendime edhe prindë të tu, se shqiptarë janë. Babi është dentiste, a i zdo herë, adën kur ju më konë ma vogël, kur vesh falësha, thej ke vesi është letë me folë, për fantasy, po, apo e bën punën, so a i thej ke vesi, po t'kallzoj shko bëjo dentiste, shko bëjo farmacist. Mm-hmm. Se qatëherë, ju më konë vështë të fole, kesha shumë passion, ba, po du më konë kongëtar, po du. Po qatëherë, nuk kalzojshë atë diçka me thonë, babi, okej, okay, po të vlerësoj që të je për qëtë punë. Po. Tani, kur ja kom njësë me shkollë dhe që se në falë, mami gjithë adin, qyshe kom pas shefin, mami kur s'ka thonë qëto ashtë. Po, kur ja kom njësë me shkollë dhe babi ja ka njësë me më po që po shumë ku, po, kam motivim, shumë po punoj për qëtë path, edhe babi adin ka thonë, e shala, sukses ves, e di që përqëtojnë shumë për të pëlqejka. Po, e ka janë këta familja? E patëm një fotografi pak më hirët. Po, për, ata mami dhe po, babi, edhe vlovi. Jënë konë, kur jëmë konë për Miss North Carolina të reprezentu, jënë ardhë krejt, o zot. Do më thëmë jemi erë edhe me këtë pjesën e misit, po, a? Po, me misit jëmë. Edhe vashë atëherë, kur më patën vetë drejtoresha, po kemi qefti me knu. Se për zonë, e kom knu na jena një, është ka nga Shqipe, kom pa shef of course Shqipin me knu, edhe në fond adën e kom knu krejt gjuën e Shqipit, edhe e kom po me flamur në fond, vesh me kalzu qem që parë. Edhe që shë pretën, që shken reagime. O, oh, krej thëshën prej kafet, je kom thonë, preti kam prej Kosovës, unë jam Albanian, adën shumë dina krenar, mi kalzu njerë që jem shqiptarë. Bile kam qef me vesh votha e flamurit, krejt, e kam edhe një... Shqiponje? Shqiponje, Shqiponje. Edhe zëngjerë shumë kom qefa. Po. Me gjithë qysh me tregu që je shqiptare. Po, gjithë qysh, gjithë qysh. Këto ke marrë pjesë si mes, pra bota e artit në përgjithësi të pëlqenë. Ke po. Pjesa qofë mes, qofë muzikë, qofë pjesa që me publiku fotografi ose diçka tjetër. Është ndëlidh pak a shumë me veten, me njëna tjetërën. Po, edhe one ma shumë ti që kam qef me mri edhe njerëz me mjoft, është mi ndimu të tjertë. Nuk e kam për veti, e kam për tjertë. Kam qef edhe shkrujt shumë konga, edhe pse kur jom kon mes, e kom pas një farë platforme, e ka pas emrin Voice of Impact. Edhe tash të bo ma shumë emrë, kam e bo dhe shti ma shumë investim qatë platform. Po krejt asene janë rreth në fond, mi ndimu gjendë. Edhe ma shumë ti është it circulates around mental health. Se edhe unë kom pas një farë loj anxiety, edhe kom qef adin pëse tash edhe një shumë jën të hjek me depression, me anxiety, edhe unë kom qef më kona jo një inspiration për ta, me kalzu që edhe unë kom hjek me qëtë sen, po edhe unë kom kalu. Edhe ajo anxiety nuk më shtin mu të poshtë, I'm bigger than my anxiety. Pra ti e ke pas një fazë ku ka qenë e fështirë, e ke përjetu angthin, edhe pikërish edhe e ke të i kalu tashtë. Po. Ka pak në jenë, po e di të ashtë me menagju. Sepse sigurisht angth mundemi me pas krejt situatat të caktu merë, nësishme është me dit me menagju. Atë ka ndonë do njëherë që qajë pjesë të ka bo problem me zhvillu dëshirën të anë dhe andrën të anë të muzikës ose diqka, sepse angth i lidhët me atë se qka të pretë në të ardhme. Po, po. Edhe kure ke di që të pretë një skenë shumë e madhe, shambull, një industri shumë e madhe. Po. A ke pas ndo një herë, ndo një dilemë për shkak të angthit, mës me hynë qatë fushë ose diqka? Bele, mu, a une paramendoj që anxiety më ka japë ma shumë motivim me përparu. Pse une mas pari jam shumë e lidhë me Zotin. Une di që Zotin ma ka japë që dream për një arsye. So, edhe qatë herë, kur ja kom njës me muzik, bele më heke anxiety. Ka shumë që jem konë fokusu me ndrejtimin tem, nuk muj ka asë anxiety me hi, me mu, nuk muj ka heq. So prej, ajo anxiety bile m'jap mu forcë, kur vjen, për adin, kur vjen tema e muzikës, unë kënoj për adin kënoj për anxiety gjithë këto sene, edhe nuk kom interfere heq, nuk kom ka interfere heq. Po. Vesh, për ajo plana,
Si du aeroplanat, po... E që shabon me uthu prej Amerikës Kosovë. Dhe motive. Se mos me dasht aeroplanin në metro me uthu do 2 vjetë Amerikë Kosovë. Po, valla, one, para 2 vjetë kom thonë, one nuk vinë Kosovë pa prend. Po, tani e kom vendos para 1 vjetë, kom thonë, po du ne kong në stengjo me bo, po du kur i kam në stengjo vjetë. Se krej thëshën, shka po gu, këto është përret, shka po shkon që të vjerë, kom thonë, vesh mu bo kongë një far hite, kam qef mu konë si memory e kom bo kongë në stengjo, kur i kom pos në stengjo. So, tani prej qatë herë, kom thonë, zirë mi biletat, po shkoj, s'kam, edhe unë qërëm shumë me zotin, e lëst, s'mani, që shë ka shkru zoti. Nuk, unë që shresovë në aeroplan, nuk ndryshot se të wata. Ta shë jo mësu, kur hi në aeroplan, Allah zët, me të mira shkoj, me të mirë që të këthena. S'kam shka me bo, duna... Duna, e lufton ato. Exactly, duna me overcome. S'kam, kur e kam që dëshirë, duna me prejetu. Shumë mirë. Vesa, sigurisht në Amerikë kime pas shumë atletë dëpërtimin e muzikës, dhe pas parasysh që e ki edhe shkollën. Po. Po, ti ke vendosë që përveç në Amerikë me u fokusu të pjesa e muzikës edhe në Kosovë. Po. Pse ke vendosë? Pse në Kosovë? Të e pas parasysh që jetën një vend shumë të madhe, një vend që gjithë kanë ndër me shku edhe me po karjerë. Këto shumë më pëlqen muzika, edhe që bojnë klipi Bobi gjithë, Bobi nuk shon kongë të anglishtë, kur jemi të shpia e leshon që të shqipet, gjithë, edhe kur i që... Qështë të da kongë të pëqa mas shumë të ty? Një herë, right now, shumë du dhe rotën dorën, kidën, që ta matri dafinën, shumë du. Edhe zdo kongë ata që e qethë, si ne bojnë hetë. So, shumë më pëlqenë. So, që ata kam qef mi këshyre dhe mdokën shumë professional. Edhe Kosova është e vogër, edhe ka shumë din me bo me muzikë. Kur s'kom po. Edhe ka shumë më ka pëlqy, kom pas qef me ardhe. Edhe pse është kongë a Shqipi, pse në Amerika dhe në mandryshe. Kom pas qef me bo këto, pse është kongë Shqipe. Edhe shumë kreketin. Unë kongën e baj me kreketin, me donatin. Shumë më pëlqen ai që shqipon beatat, instrumentalit. E kom shkru, e kom kontaktu. Edhe ka thonë edhe unë kam qef me punu me ty, edhe jemi bo bashkë edhe konga o dorë për marak. Êshtë kongë ritmike, qëfar kongë, qëfar kongë? Êshtë sikur EDM, bashkë për disco club. Êshtë pak, unë kam qef zdo genre me kënu, a rock, a R&B, a pop, so mu, unë si jam specific. Bile, ka njëherë me ndoj edhe me bo country ma të ardhën, bona një Beyoncé, një do country të kënaj. Vesh, s'ma njën, kam qef do me provu gjithë qka. Exactly, variety. Koa nga është në gjuhën Shqip apo në gjuhën Anglezën? Të dëtë. Një mix. Shqipi është kur rapi, edhe anglishti është kur e kënaj. Dhe me thonë, edhe keme repovat. Po. A i din që është një industri shumë e madhe në Kosovë, a keme ndu ndo njëherë, sa e frekshme mundet me qenë industria e muzikës? Sa e fështirë, shambull? Valoj, jo, pse mund duke që është Kosova... A ti se menon konkurencën heq, me ndon veç për vete. Valoj, shtirë. Kam qef edhe adin, mu më doke që Kosova është, of course, Kosova është ma vogël se Amerika, so mu më doke këto është ma letë me përparu. So, që edhe Prishtina është ma vogël, më doke ma pak gjenë. E kam ma letë me marë emër, po Amerikë ma Shqipë, së shumë ma gjenë. Po edhe ka mundësi ma shumë se opportunity ka shumë. Po shumë investime. Në Amerika shumë shrajt me bote një konga, një klip. Në Kosovë, a tu ka duke shrajt? Edhe në Kosovë shrajt, o konë me t'kallzu drejt, po ma livë se në Amerikë. Është që që t'je në fillim, endë nuk e fillu në base me pas t'hyra prej muzikës. Se kur fillon me mbajt koncerte, krejt ta të paguat, edhe sigurisht që me to edhe punon për projekte të reja. Po t'ashtë t'je në fillim edhe duhet me investu krejt prej vetës. Po, edhe mas pari unë s'kam menedjer. Krejt i kombo vetë, krejt me pagesa, krejt vetë, krejt me zgjedhja idea, krejt vetë. Para mendoj me pas një manager sa ma weight off your shoulder, sa ma letë bjenë. Si investojnë ata për ty. Po, exactly. So tash për një hera dhe në shumë mirë më ka shku dhe pse vetë e kombo, e kom pas familjen këto, dhe ma ishin me më anë, reshate familjarë, prind prej slarë, këtë të më thirë në telefon të më kazu drejtimet të marë, qysh me bo, qysh është të, so... Krejt pa familjarët kështë kumë shumë ashtirë. Po, normal. Kure ki përkrajën është një plus edhe t'jepin ma shumë vullnet, kështu se edin që e ki dikën të fuqë shumë ofër edhe ngropa. Edhe ata më thirin thunë, o vist, kom po një intervjis, na knoqe, krejt familje. Shkom dyshim që kimi knoqe edhe në këtë intervjis, edhe dhëmë po knoqe na përshiaj shumë intervjisën, kështu që po besaj edhe ata që kanë me në po. Janë duke e shiju. Mami, ta shë e këshirë ku me ditë sarë. Shumë ka qef, shumë për fmitë dhe vetë, o zotë, i japë shumë. Ma shumë i japë për neve sa për vete, prentemi, që ashtë të janë. Edhe
A den kom qof mi kazu, hej, këshën edhe vetëm se i keni bo do vjetë, ta shna kimi kon me ta, me ta zavënsu për juve. Po, edhe sigurisht që krejt puna që e banë, është më shumë edhe me i bo krenuar atë dhe me intimulatinë. Po më kujtohet një herë kur jom kon North Dakota, unë gjithë dali me hecë me prend, edhe kom qof, unë i kazoj prend gjithë shka, të hecë një herë me babin, mamin. Kur jom kon të do sports events që lushin atë nëzansat, lushin basketball, jom kon prind që ato mi support, arë football që se në farë, thejshë, o babi, shumë kisha pa shefone me pas dit një sporta, me kon mirë, dishka jo, që atë të ullë të qirë mi anë, fër me farë. Ka thonë, hajt bre, qika jam, na jemi vesh, që e ki shnetën, adin ata, nuk, që kjo nuk është zori atyne, po në ka shumë qef, kam mi pa prej slartit të kesh me mu më kon dumëtër, që kjo dëshira orë. Edhe po besoj që, ti kime pas një moment që kime shëndrit kështo. Falim derit shumë, falim derit. Kome u publiku konga, Vesan? Konga, dikon ka në gushti. Jam të thonë, anë fillim, a kanë mes. Pse kjo është hera parë që jam të bu me klip, edhe hera parë që jam të e publish ku krejt në streaming platforms. So, deri sa moj, unë e kome përdor DistroKid. DistroKid është një platforme ma dhe në Amerikë. Deri sa jo, monet me ma qitë, duna krejt adhen pak me calculate, qysh. So, së moj me di datën saksesht. Po, kure di, me një harë. Që është po mendon që kanë me pritë publiku në Kosovë dhe po ashtu publiku në Amerikë? Valdoj shumë mirë, pësa adin jam halare edhe është Shqipë edhe Anglishti, vjen shumë interesant edhe klipi e parë në Amerika, adin ata nuk jam su, me po përsa është professional video. Edhe që do që e kom zonë, sa thonë që shë ka bo që të professional video, po në Kosovë, se në Kosovë din shumë mirë, adin ata nuk e... E presin këton, bas për klip, o zot, jo. Unë mendoj që për një menë Kosovë kanë shumë shije për këto. Shumë, o, shije për veshje, shminka, flok, klip, shka mas, për qa shumë më përqenë kjo venë. Për qa ta e ko maro në stilin tem, se që shme thonë, jom shqiptar, krej din edhe këto. Po, pra do me thonë, te stilin e ke marrë prej Kosovës, nuk e darë si të Amerikës. Bele, kur jam, une me grupën tem që performi, une e zgjell dhe i stilat, na kina me vesh krejt këton, krejt, adin që shtoj bomi, na jemi kon grupa par në shkollët muzikës që e kemi bo me krejt veshje. Tani, like, pse krejt adin o veshën që shdojshën, na kemi bo mu kon njejt, me pas një farë veshë veçant. Edhe krejt o njës prej muë, të i pas këto ideje. Tash krejt prej neve, janë të janë njësë dhe ata. Tash po zhvillohet edhe ma shumë. Pra, ti jetu e zhvillu muzikën edhe në Amerikë, në njëtën kohë e ki një grupë që shka një këndani, po besoj live në për koncerte ose diçka t'il. Qysh është puna? Shumë e mirë. Qysh shkanë? O konë, vitin e paro, konë hera paro, në shëknoj para dikojna. Unë e para print ka një herë. Tani në shkollë, në kanë shtit, gjdo javë në aknojmi para nëzotit, në japin feedback, kritikim, për smirti. Unë shumë letë e marri kritik, kam qef bele, pëse kam qef vesh me marrë mësim për e tjerë. Unë nuk jam një me thonë, unë e di shka për bëj, së hirë se kam mendin e madhe, kam qef prej gjdo njëri me më kalzu qysh është ma mirë. So, ajo senë shumë më pëlqenë edhe ata shumë më pëlqenë që une eksepti shka dojnë shka më thojnë. Edhe e mori, meni herë që më simë shka më thojnë, e mori edhe për njësa. Punoj për shatë drejtëm. Qysh është me performu? Ku performani e ma shumë e grupin? Mas pari, gjithë kur krytë semestra, është të një vend, është shumë e madhe në Greensboro, e ka emrin Crown. është një vend shumë të madhe, është të një venue, vinë krejtë. Edhe është tani do vendit coffee shop, që së senet vogla. Po, edhe në Kosovë, në kafe, këndojnë qështu bende, muzikë. Qëfar muzikë e kënëni në kafe, ose në... në qëfar do eventi që ju e planifikani? Pop edhe R&B ma shumë. Na, grupa jonë, po kimi qef zhdo her me ndryshu, ka një her rock, pëse ju me shumë, kimi qef sa ma unike dhe sa ma special mu konë performance. So, qëtë her apet po e bojmi pak ndryshim covers, qëtë semester po kimi qef krejt covers, ta një tjetër në semester, konë nga të R Originals. Ok, super. A këndojnë adi qëka është ashte? Po. Qëka po këndojnë? Ta këshyri, une ma shumë, e pregaditi zonën kur kënoj operer. Okej. So, ta bëj pak operer edhe pse nuk e kom exercise heq zonën. Heq, mos tanin. Jo, jo, mos ta, vesh po ta, po e kë, me ndoj një pjesh, që po kam qef. Okej, ta këshimi qysh model. Okej. Make the floors of faith, make the walls of truth, put a roof of peace above. Only build my house of love. Tak. Pëllumë, besa kjo është operë. Këta, po besa e kemë su në shkollë. Po.
Edhe të pëlqen, e gjin vetën në pjesën e operës? Po, shumë. Operir, bilim shkon ma shumë se... Mu ma shumë tim ka përqyu operir, edhe pse nuk e kemi mandatory me knu operir, është shumë mirë për teknikë dhe zonit. Po. Qysh me përdor ojrin, diaphragm, për që ata kam qef shumë opera me lidh edhe me pop. Edhe pse nuk janë, they don't sound the same, again, fund janë connected, pse edhe në është zoni jo trupi, ata pet po funksionon, bile ma mirë me opera, pse aj opera ta mëson ma mirë teknikën qysh me përdor trupi. Jo temi përdor këta mujës këtë këto, po me mësu prej këto. Prej barë. Prej barë, ti qysh me majtë gojnë, është shumë krejt një qënë e ne anë i mizika dhe kur kënot. Pra, shkolla e muzikës të kam su shumë që mu bo profesionale. Shumë. Një plus shumë i madhë është kjo, kur e ke edhe shkollën edhe sigurisht që e shfrytëzon tani edhe për karrierë, edhe sigurisht që ti nuk e ke problem ande me këndu live edhe nëse të kërkohet në koncertet më të mëdha. Po, heq. A dhe ka operir shumë jo mësu, a pe çdo herë, vjen ajo pak adrenalin, aden, po jam të mësu, ajo mas shumë të isani kom kalzut mësusës, po du më mësu qysh mos me lon adrenalinin, mu interfere me zonin. Pse kur po kam shumë adrenalin, po më pici, pak po më shkon anej, po më shejket zoni. So ta shdo herë kam qef sama shumë me performu, me marë qatë besim, edhe mos me lon audienca edhe emisiona. Po, mos me lon emisiona do me thonë me ndikun pjesën e më muzikës, e këndimet edhe krejton. Edhe karakterin, o kon njëherë kur pata knun në Amerikë, edhe një qikë vëgër kër i ka kom njësa, apre shështë ka bo. Tari onë të vetë, ja kom njësë me keshë, kom thonë, gjësë të knu, të keshë apak, thonë ashtë ka boba. Dull e keshë të knu, edhe që shë reagun. Adë në kërë kërësa, kërë gjonë e vështë shto keshë, a thë isha duna me ditë, edhe kërë, ku me di shka bon dikosh, me majtë, in my care, stay in character. Mësë më ndikë ku prej mimika, ose diçka të publikut, sepse kërë këndëm para publikut. Atë ka ra me konë në koncertet të këngëtarve shqiptarë, ose në Kosovë, qoftë festivale, qoftë në klabe, ta shëmohen me muzikë. Jo, valla, pse, kur adhe në svi shpesh, po kisha po shumë qef. Adhe në moment që të konë që Shqipë, kam shumë qef me knu dhe konë vesh adhen. E si mësafire, atë ka rame me qenë pjesë? Me dalë ku ka muzikë Shqipë? Jo, valla, vesh në sa një helë që jem konë që të vjetë. Edhe që shtu ka dokë? O, shumë, mironë, shumë kam qef mikë, qërë shumë më pëlqenë. E publiku shqiptarë? Shumë, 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 se sa në Amerikë, për shumë, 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 valla, unë nuk shkoj fërë në koncerta, në Amerikë, pëse edhe janë shtrajt, edhe nuk kam kohë. Në Sunny Hill kom pa shef se është shqiptar, adin është festival organization shumë e mirë, edhe kom qef mu njoftu me shqiptar. Kom qef me bo shoqni këto, so vendi jo konë shumë e mirë. Më do këtë ma ndryshë pëse më thej, ma përmen këni shoqë në Amrikë që shtu s'na këshin leju, pëse na o dilshmi pak për para se këshmi qef dhe dhe regjën me pa, ka thonë në Amrikë të këshin shty, këshin thonë baje ku po shkan. Jo, këtu janë matë kuptu shumë kështu me zbete. Po, shumë njënë konsjel shumë. Më shumë në mbrëmje muzikore ose diçka tjetër, me dhe gjuzonin edhe në këtë aspektin tjetër? Po, one, oke, one kam qef kër knaj kong, nuk moj, like, meri her vesh me knu një kong, kam qef me mësu qatë kong shumë, me nota, me krejt. So, po e knaj një që e kom knu të fundit qëtë spring semester, e knaj ka pak. Është She Will Be Loved by Maroon 5 e kom po cover. Është njona pi kong vetë mjatë preferume. Po, oke, so, taj ta pi do ujë, pëse ku më ditam kam një do. Ka njëherë shumë thojnë është pe ujë, si kur këna ndër shumë ujë me pi. Oke, ta njësi prej fillimit. Beauty queen of only 18, she had some troubles with herself. He was always there to help her. She always belonged to someone else. I drove for miles and wound up at your door. I had you so many times, but somehow I want more. I don't mind spending every day out on your corner in the pouring rain. Look for the girl with the broken smile. Ask if she wants to stay a while, and she will be loved, and she will. Oh my
Faleminderit shumë për sa që zonën tepër të mirë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Unë më kanë harë me një kur jam singing sharp, singing flat, po më kanë thonë krejt nxënca dhe mësuesa mos u fokuson çasen. Vesh fokuson me feel the song, se unë çashto jam. E kështu të toje. E kështu, oh, që kjo kon too high, që kjo kon too low. Allah i lefesh. Në live ndoshta, kur je me kontrolu gjithë qka, po dhe. Kur këndon shumë gjatë para një audiencë, sepse kur je në kafe, sigurisht të duhet një orë me këndu pa ndërprej. Po, po. Nuk mund shumë me kontrolu veshin. Unë e bele e knoj ma mirë kosh dikosh të lujtë e kampement, po më piano ma ka veshin. Kur jam vesh a cappella, veshin nuk e kam trajnu me njëherë qatë me japë me njëherë notën që është bashkë dhe exact notë. Po më pëlqenë shumë që po folë shumë detaje, se po të regën që definitivisht je një këngëtare profesionale, do me thonë që krejt që ka po folë është që e ke mësu në shkollë dhe që jep shumë detaje dhe rëndësi. Kjo është shumë e mirë, sepse sigurisht që shpërblejat herë do këta. Cëtë jam planet për të ardhme Vesa? Ku e shef vetën? Më konë këngëtar, po dhe kom dosh me edhon që ajo sen që ke thonë nuk kam qef më konë perfectionist. Kam qef edhe mi embraced imperfection. Edhe këto sani jam të emsu vetën mos me mani, a është the right note, a së është the right note. Edhe që edhe shumë ma mirë, edhe shumë kompleksume. Vështë, u konë e mati se kom kënu që të kam, se kërë kom kënu kom vonë. Wow, që ta në po. Vështë duna me emsu që qysh del është e bukër. So our imperfections, I like to say imperfection, e mja janë Zotis perfection. Zoti qëllimisht nga ka kreju nuk mos më konë perfect, vesh Zoti është perfect. Na jemi humans, edhe we have to embrace and accept our imperfections. Kom qef edhe më konë kungëtar që embrace shason, se i kam do në zonë, se dhe adin shoshet e mja zdoher, like, engojnë vetën. Une kur kënaj, kur e këshyri që të rëvis, ne herë nga i vetën. Nuk kam e u që ato është dë herë me ngu, pëse tani më kallët mendja. Duna me pranu që ashtu më ka dalë zoni, vesh prej që të herë për mesim. Edhe duna kam e mbrejsh që shumë ka dalë. Se shdo sen është e veçantë, është unik. Edhe është adin our flaws are what make us beautiful, our imperfections are what make us beautiful. Edhe se cili person është unik në vetën. Besa, për shambull, mundet me i pëlqy një mase tjetër mundet me i pëlqy dykush tjetër, kështu që kjo është me u knaqë me vetën edhe me krejt qka ke arritë. Mos me to not be hard on yourself, është shumë sen e më rëndësif, që me be hard on yourself është shumë shtirë me përparu, se i këshur krejt detajet. One, për që sen e këshur, adin jam shkollë muzikës, po kam qaf me përmesu zonin, po në fundit am del zoni keq anë mirë, s'manin, që ashtu që shumë ka dollë, one apet e di në fund e japi punës. Ska mu shka me bo. Kur po në në shpërblejat. Po, dhe, exactly. E fe që ki qef me konë këngëtare në të armën. E me ndonë karjerën në Amerikë, e me ndonë karjerën në Kosova, apo mes të dyave? Mes të dyave. Me të dyave kam qef, edhe në Amerikë, se shumë të eksë. Mëndesh po një ullë si Dua Lipa, Rita Ora, që e përfaqëson në Kosovën. Po, o, une kam qef, edhe këto me kënu kanë shqipe, edhe në Amerikë, se une krejt tekstet i shkruj anglesht. Krejt tekstet i shkruj vetë, po janë anglishte. Kam, tinglojnë ma mirë anglesht, se në Shqip, une me të kalzu drejt nuk di fort mirë me shkru Shqip. Po, më vjen edhe koa qaja, po kam qef shumë edhe me kënu Shqip. Sa ma shpesh që vjen, sa ma shumë janë njës me punu edhe në Kosovë, sigurisht që s'keme pas probleme edhe me shkru në gjuën Shqipe. Njësoj që shë folë shumë një gjuën Shqipe. Falim derit shumë, falim derit. Edhe me shkru, po një harë, halo jom, me folë di mami. Po, me folë din shumë mirë. Falim derit. Besa shumë falim derit që ishë bashkë me neve, u knoa qa edhe shpresoj që konga ka me shku ashtu që shtetë danë, me u pëlqy shumë prej publiku, edhe me të pa shumë shpesh prapë në Kosovë. Faleminderit shumë, inshallah, edhe mu më vjen koha me orë gjdo herë, pëse shumë më pëlqen në Kosova, edhe familjen shumë i duhe dhe shoqnien, so kam qef të dëtë vend, mi prej e tu jetën. Mirë shumë, faleminderit shumë edhe njerë. Faleminderit shumë prej krejtë dhe, fëllëm edhe kaloni mirë. Faleminderit. Të dashur shikues, ishim me Vesën, ndërsa tani po ndjekim një material, mas materialit marketingi edhe rikëtë.